kompania Tural operon në disa vende të botës dhe është e specializuar kryesisht në nxjerrjen dhe përpunimin e minerareve të ndryshme. Pas investimeve të shumta në fushën e minerareve, Tural së shpejti vjen me një hapësirë prej 30.000 metra katror në autostradën Tiran-Durrës, në shërbim të këtij sektori, ku me zyrat, parkimin, peshoren dhe hapësirën prej 10.000 metra katror, e cila shërben si zonë speciale për seleksionimin e kromit, synon të shndërohet në lider. Tural, në shërbim të ekonomisë shqiptare.